që janë Hezbollah, milicia shiite në Irak, Xhihadi Islamik, Uthi, të cilët edhe domethënë e ngushëlluan të parë bashkë me presidentin Putin, me të cilin Ibrahim Raisi ka pas marrëdhënie shumë. Do të kalojmë pastaj, po të mbarojmë me këtë pikën, se është. Po, patjetër edhe pra është ajo që quhet kordoni shteteve dhe i lëvizjeve me karakter ushtarak dhe ideologjik me të cilat Irani ka marrëdhënie shumë të mira. Por duhet shikojmë një kontekst. Por të cilat ndikojnë në marrëdhëniet me shteteve. Me shtetin e Izraelit, me Jemenin, që është me Egjiptin, me gjitha vendet e tjera. Si dhe me Egjiptin dhe tërsinë e shteteve arabe, të cilat kërkojnë normalizimin e marrëdhënieve me Izraelin dhe ekuilibra të reja në lindjen e mesme. Por duhet kemi parasysh diçka që mua kujtua nga leximet e mëparshme. Ju e mbani shumë mend si gazetarë profesioniste kur Trumpi nisi iniciativat e tij për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Izraelit dhe vendeve arabe, në cilat në plan të parë marrëveshja Abrahamse po kishin për ndoshta atë mekanizmin aspektin ekonomik më shumë se aspektin gjeopolitik, gjeofetar dhe gjeokulturor. Trumpi dhe dhëndri i tij. Ato marrëveshje i reduktonin ato që ishin pretendimet e palestinezve në nivellet më të ulta. Irani nuk është se pati ndonjë shqetësim të madh për reduktimin e pretendimeve ose aspiratave të palestinezve, meqenëse nga ana ishte një lloj gabimi pasi ti japësh prioritet ekonomik zgjidhjeve gjeopolitike, për më tepër kjo pastaj kalojmë tek interesat e shteteve jo, që jo bie në ndesh me traditën me interesat e tyre. Jo, merr bie në ndesh me traditën e Departamentit të Shtetit ose institucioneve profesionale të politikës jo, jashtme amerikane flas për Trumpin dhe dhëndrin e tij pasi rrezikon që një skenar i tjetër dhe të ripërsëritet, por Irani nuk e vuri, po si thon shqiptarët, ujë në zjarr për aspiratat dhe pretendimet e palestinezve në atë kontekst. Por aktualisht ne kemi shkuar në një radikalizim të marrëdhënieve dhe po nuk është se Irani po shqetësohet shumë për palestinezët apo për fatin e tyre, ajo thjesht instrumentalizon të dëmtoj Izraelin dhe vendet e tjera për tjetër, për të bërë vetë aktor. Patjetër. Aktor i rëndësishëm. Shkojmë pak tek në marrëdhëniet me Rusin. Duket se dy partnerët kryesor, pra Kina dhe Irani, nga njëra anë kemi Kinën që po përballet me sanksione nga Shtetet e Bashkuara, është e kërcënuar për sanksione edhe më shumë nëse vazhdon të furnizoj makinerinë ushtarake të Rusisë. Nga ana tjetër, humbet një aleat, sepse tashmë Irani do mundohet të rregullojë marrëdhëniet brenda vetes, zgjedhjet e ardhshme dhe nuk do ta ketë shumë mendjen tek marrëdhënia me Rusinë apo me Shiko, Kina ka negociuar për më tepër normalizimin e marrëdhënies ndërmjet Iranit dhe Arabisë Saudite. Që ka dashur të domethënë të shfaqet si një aktor domethënë i rëndësishëm, influencues në lindjen e mesme, por po krijojnë pole të autokracive, të cilat kanë natyra të ndryshme sistemike, natyra e Rusisë, nacionalizmi tradicional, por dhe impakti kishës katolike, ortodokse ruse, impakti ideologjik dhe doktrinor i kishës ortodokse i ngurtë ruse, është tradita kineze, pra është e cila është mbështetet mbi precepte kulturore të konfucizmit, po dhe të një regjimi me një parti unike dhe një kapitalizmi kinez. Kemi dhe Iranin se një fuqi teokratike dhe